Vjo i mishë dashur, i themi mirë mëngjes në këto momente profesorit të nderuar Enver Bytyshi. Mirë mëngjes, mirë se keni ardhur. Mirë mëngjes, falendej për ftesën. Profesor, si jeni më shëndet? Mirë. Është kjo pyetja në fakt që tani mbojmë. Është pyetja e kohës, natyrisht. Sepse bota dhe vendi po kalojnë një pandemi dhe në këto kushte është krejt natyrshëm që fjala e parë që të vjen në mend pyesësh si jemi shëndet. Tjerat pastaj vijnë mbas kësaj. Më bëhet qefi që ju jeni mirë. Nga ana tjetër, dua t'ju pyes, përveç se jeni profesor në Universitetin e Durrësit, të gjithë ne ju njohim si publicist, opinionist, gazetar e shumë shka. Të ndalemi pak tek situata e studentëve, profesor. Duhet thënë që shkruefjalë është aktualitet dhe pse jo, është një kam përshtypjen që është nga ata tema të ditës çdo njërit nga ne. Procesi mësimor, sa i takon studentëve, si po shkon? Si po vijon? Në kënë vështrimin tuaj? Pandemia sigurisht që krijoi një situatë të veçantë, një situatë të vështirë, si për çdo sektor, si për çdo aspekt të jetës së njerëzve, edhe në sistemin arsimor, edhe në sistemin arsimor universitar. Dhe prej marsit të vitit 2019 e këtej shumica e kohës në mësimit ka vijuar online dhe jo në auditor. Në muin maj, qëshor, diçka korrik, dhe në shtator kemi patur mësimin në auditor për të kompensuar diçka nga mangësi që janë krijuar gjatë mësimit online, dhe ishte mirë kjo. U bën në vitin e kaluar dhe provimet në auditor, por këtë vit duket që situata është akoma më vështirë, sepse që nga fillimi edhe në vazhdim tani vijojmë me mësimin online. Mësimi online ka vështirësi të veta, përveç vështirësive në komunikimin me teknologjinë, me pajisjet që kanë studentët, me mundësi që kanë studentët, ka edhe elementë të tjerë, studentët të cilët nuk janë të interesuar sa duhet për mësimin, sigurisht që nuk janë të angazhuar në proces me intensitetin e duhur ose vazhdimisht, dhe përpasoj jam shumë i sigurt që do të krijoj diferenca. Sigurisht që pedagogët, profesorët, mësimet e japin edhe online në të njëjtën mënyrë si edhe në auditor. Por duke mos i patur parasysh, duke mos i patur studentët përpara, është vështirë që të imponosh më shumë përgjegjësi për mësimin dhe për leksionin, pavarësisht se përpiqesh të krijosh debate, të krijosh të kërkosh të tërheqesh në diskutime, përsëri është më vështirë se sa në auditor. Pra ka vështirësitë veta. Megjithatë unë them që nëse përgjegjësia vlerësohet në mësimdhënie si nga ana e pedagogut, ashtu edhe nga ana e studentit, nëse studentët janë të përkushtuar dhe kanë ambicie për të përvesuar lëndën dhe leksionet, nuk ka ndonjë diferencë shumë të madhe. Për studentët që janë indiferent, dembel dhe jo të angazhuar sa duhet, në mësimi online do të dyfishoj mangësi. A mund të themi që kjo që kanë nxjerr studentët në këtë kohë në paqë, që mësimi online është shumë i vështirë, po hasim shumë vështirësi, mund të jetë thjesht një justifikim i tyre? Dëgjo, studentët në përgjithësi përpiqen të gjenë artifice që të shpëtojnë në diskutimit, debatit, të largohen studentët që nuk studiojnë dhe nuk lexojnë. Nëse studentët që lexojnë dhe studiojnë, ata janë të prirur, madje nuk përmbahen në debat, në diskutim dhe kështu me radhë. Mirë, po janë shumë më pak studentët që aktivizohen, domethënë që studiojnë dhe lexojnë, nga studentët që nuk lexojnë dhe nuk studiojnë. Kështu që është, sidomos në kohën e para demokracisë ka ekzistuar gjithmonë mësimi me korrespondencë.
Ky është një model midis metodës së mësimit me korrespondencë dhe mësimit në auditor. Domethënë është një rrugë mesme. Por edhe me korrespondencë, studentët që kanë mbaruar universitetet, ndonë se i kanë njohur pedagogët kur kanë dhënë provimet, e s'kanë patur asnjë kontakt me ta, kur kanë dashur, kanë studiuar, kanë lexuar dhe kanë marrë notat mira, madje njëjtë si edhe studentët e ditës në auditor. E kuptoj, jam shumë kureshtare se di përgjigjen tuaj, profesor, sa i takon të gjitha problematikave që janë hedhur, për sa i takon lëndëve eksakte, ku studentët thonë nuk mund të mësohet mjekësia, infermieria, apo lëndët pra eksakte matematika në këto kushte, pra duke organizuar online. Këtu qëndron vështërsia, sepse është nuk ka programe ose nuk aplikohen, se mund të ketë programe të cilat janë online, jo vetëm audio, por edhe video, dhe mundet të gjendet një mundësi, por vështirësitë teknologjike janë shumë të mëdha që në kushtet e vendit tonë të realizohet një mësim online për lëndë specifike, për lëndë eksakte, siç është ta zëm mjekësia, matematika, fizika, kimia dhe të tjerë, të cilat studiohen kryesisht në auditor, në laborator. Por problemi është që është jo vetëm që mësimi do të jetë online video, por edhe përgjithshmëria do të jetë shumë e lartë për të realizuar, dhe përgatitja shumë e lartë, sepse një tërheqje e vogël e vëmendjes në shpjegime konkrete të shkencave eksakte shkëput rrjedhën e logjikës së zgjidhjes një formule ose një ekuacioni ose një dhe përpasoj nuk merr dot studenti atë që duhet. Eksakt. Këto lëndë zakonisht mësohen pa asnjë diskutim me pedagog. Eksakt. Mirë, profesor, ndalemi vetëm pas pak tek situata politike, kemi zgjedhje. Ndërkohë janë ndezur mirë motorët, si në Shqipëri ashtu dhe në Kosovë. Dëgjojmë një këngë, Se la vi, kjo është jeta. E ndërsa rikthehemi sërish. Tekst aktual ku fajtore është politika. A është fajtore politika për atë që jetojmë në ditët e sotme? Në fakt kjo është pyetja që e kemi kur e fjalë të gjithë ne çdo ditë të jetës tonë fatkeqësisht. Ndërsa vijojmë me profesorin e dashur Enver Bytyshi për të cekur tani më situatën politike, ashtu sikurse e tham edhe pak më lart, profesor, janë ndezur motorët mirë në Shqipërinë tonë të dashur sa i takon fushatave elektorale. Si ju duket situata e zgjedhjeve konkretisht në vendin tonë? Në vendin tonë situata e zgjedhjeve vazhdimisht ka qenë problematike, dhe sidomos së vitet e fundit, problematike për vetë zhvillimet në rrethanat në cilat ato janë zhvilluar. Janë zgjedhje që shoqërohen me shumë fenomene negative, zgjedhje që shoqërohen me blerje votash, me manipulime, me një retorik të ashpër, kryesisht me ka shumë demagogji, ka shumë premtime të cilat bëhen dhe pastaj nuk mban askush përgjegjësi për to. Ka një retorik në mënyrë specifike në zgjedhjet e fundit, dhe është fakti, sidomos të viteve 2017 dhe të tyre zgjedhjeve, por edhe të zgjedhjeve lokale, është specifik se mund ta konsideroj për njërën parë si fushat batutash dhe jo si fushat programesh. Mungojnë pra në disa subjekte politike, mungojnë alternativat, mungojnë programet, mungojnë objektivat që do të shpalosin subjektet politike. Në vend të tyre kanë zgjedhur të japin si ushqim elektoratit batutat dhe sulmet, madje deri edhe fyrjet të tipit maskareje kështu me radhë. Mendoj duke fajsuar çdo moment njëri tjetrin. Mendoj që kjo lloj fushate me këtë gjumë, me këtë, është një fushat arkaike, një fushat jo demokratike, jo
civilizuese jo europiane është një fushat që nuk i shërben qytetarit shqiptar, nuk i shërben një asë atmosferës në përgjithësi të zgjedhjeve, por edhe të zhvillimeve, nuk i shërben, do të thoja, as kulturës politike, është në nivelin e kulturës politike që shqiptarët kanë, ndonë se shqiptarët nuk kanë një kulturë të lartë politike, civilizuese, për sëri, kjo lloj mënyre e adresimit të fushatës të problemeve, unë e konsideroj në nivelin e kulturës politike që kanë në përgjithësi, që kanë në përgjithësi shqiptarët, sepse asnjë shqiptar, sado i thjesht, po të dilte dhe të bënte një fushatë politike, nuk do ta ushqente atë me batuta, por të spaku me dy ose tre fjalë serioze do të kishte. Profesor, pse mendoni vërtet që kanë zgjedhur këtë mënyrë së bëri fushatë elektorale këtë vit? Dhe po ta krahasojmë me zgjedhjet e para 4 viteve. Cilat janë ndryshimet, nëse ka gjithmonë? Nuk, ndryshimi këtë vit është qëndron më shumë tek opozita, për mendimin tim, sepse opozita jo vetëm që ka dhënë alternativën, edhe në 2017 dha alternativën, po edhe shumë vonë, vetëm pak javë ose shumë ditë ndoshta përpara zgjedhjeve, dhe qytetarët shqiptarë nuk mundën të kuptojnë alternativën e opozitës në 2017, ndonë se majoranca e zhvilloi gjithë fushatën atëherë me tepsin dhe timonin, në opozita i dha alternativën e vetë, i dha mundësit e veta ose objektiva që do të arrinte, por shumë vonë, dhe nuk pati as kohë dhe as mobilizim ndoshta sa duhet për ta quë mesazhin e vet tek qytetarët. Këtë vit ka filluar herët, janë edhe është mbi 70 ditë që të vinë zgjedhjet me 25 prillit. Përpasoj shpresojmë që opozita ta çojë derm-der të çdo qytetar programin dhe alternativën e vet. Nëse majoranca do të vazhdojë pa alternativë, pa program dhe pa një qasje të tillë, atëherë unë besoj që qytetarët shqiptar do të vënë gishtin në kokë dhe do të mendohen mirë për të përzgjedhë subjektet politik, në rastin konkret them opozitën, që ka një program dhe një alternativë të qartë. Së dyti duhet kemi parasysh që majoranca e ka shumë vështirë, është 8 vjet në pushtet, 8 vjet në qeverisje, janë edhe për një qeverisje të suksesshme, janë është vështirë të riprovosh dhe të rimarrësh pushtetin në mënyrë demokratike dhe me zgjedhje të lira flas, nërsa në mënyra të tjera është krejt tjetër. Dhe me sa duke mos patur majoranca një bilanc për të dhënë shqiptarëve në këto 8 vite, për të thënë që ja, ne kishim këto premtime në 2013 apo në 2017, që në 2017 nuk ka patur premtime, ka patur vetëm premtimin jepni timonin dhe tepsin se unë do të bëj do të bëj gjullurdim për të bërë pagërim. Absolutisht. Dhe përfundimisht nuk ka patur program dhe projekt, por të 2013 shqiptarët do të donin të dinin, jeni 8 vjet në pushtet, keni patur të gjitha mundësit të bëni atë që harë duhet të bëhet. Nuk i kishit mundësit, na thatë që nuk i kishit mundësit në 4 vitet e para, se nuk ju la LSI-ja të bëni më shumë. Dhe na thatë ne shqiptarëve, më jepni pushtetin të gjithin mua dhe do të shifni se çmrekulli do të bëj. Tani na thoni, duhet thonë këta, që ne i bëm këto mrekulli, nuk i bëm gjitha mrekulli, po bëm 1, 2, 3 ose 4. Në mënyrë kategorike, në munges të këti bilanci, tani është gjendur një metod e batutave dhe e fyreve, e sharjeve, e kundërshtive, e si nga ana e kryetarit bashkisë ashtu edhe nga ana e kryeministrit, për të larguar vëmendjen e qytetarëve pikrisht nga ajo që ata do donin të dinin se çfarë
çfarë është bërë realisht në vitet e qeverisjes së kësaj mazhorance. Së dyti, kemi parasysh se jemi në një situatë kaotike të qeverisjes. Kemi një qeverisje tipike autoritare, në cilën realizohen ata tipare që njihen tashmë ata autoritarizmit. Një pluralizëm i kontrolluar, një opozite kontrolluar e manipuluar, flas për opozitën parlamentare, një drejtim pa ideologji, pa objektiv, pa sens në kuptimin e realizimit të qeverisjes, dhe kemi pastaj karakteristikat e tjera që lidhen me raportet e ekzekutivit me legislativin, raportet e ekzekutivit e legislativit me gjyqësorin, pra janë prish balancat e qeverisjes sa takon segmenteve të saj, sepse se cila palë ndërhyn tek pala tjetën, veçanërisht ekzekutivi. Ne kemi parë që parlamenti shqiptar ka ndryshuar dhe kushtetutën thjesht me urdhët e një individi, çka nuk ndodh edhe në autoritarizëm dhe madje në totalitarizëm dhe diktatur, së paku disa grupe interesi diskutojnë dhe flasin për ndryshimin e ligjit, për një miratimin e ligjit, aq më tepër për kushtetutën. Në rastin konkret, Shqipëria është një vend unikal, është një vend eksperimental, me sa duket edhe bota dëshiron të shofi se deri ku shkon mrapshtia e qeverisjes së një vendi, dhe bëjnë se hirë dhe thonë, hajde ta shohim se deri sa mban njerëzit në mbajmë në shqiptarët, profesor. Dhe ne mbajmë, e vërteta është që mbajmë sepse jemi individualist. Mbajmë, po deri kur? Nëse e quani Shqipërinë si një vend eksperimental, jemi ne që përdoremi si eksperimente. Ne populli thjesht që sytë mundin e kemi nga ndërkombëtarët, sepse Shqipëria pardje ishte gjashtë shkurti dhe nga gjatë 7 sa vite kemë bërë. Ishte i vetmi vend që prishi kisha xhamia, do të them, ishte i vetmi vend pa që nuk lejoj besimin fetar, jo ushtrimin e riteve, jo pas të besosh, dhe bota bënte se hirë sepse thoshte ta shohim, të eksperimentojmë pak, ta shohim se një popull dhe çfarë ndodh me një popull që nuk beson tek Zoti. Ndonin të shifnin një eksperiment më të mirë se sa kjo eksperiment që po e bënim vet, po kishim spektator të çuditshëm Europën dhe botën. Ka vijuar ky eksperiment apo është rikthyer sërish? Ky eksperiment e njëjta gjë në forma të tjera, në rrethana të tjera eksperimentohet edhe sot, ose izolimi për shembull. Ishte eksperimenti më i çuditshëm në botë. Nuk një vend me 2-3 milion banorë të marë përsi për të ndërtoj me forcat e veta gjithçka pa marrëdhënie me fqinjen, pa marrëdhënie me askën në botë, domethënë ishte absurditeti. Guximi është zakonshëm. Edhe guxim, po edhe absurditeti më i madh në botë, sepse gjithë bota do thoshin pa ta provojmë një herë se si shkon një vend vetëm me forcat e veta. Dhe ne dim se ku përfunduam. Por një gjë duhet, tani është më vështirë sepse tani ka valvula shkarkimi. Valvula e shkarkimit është emigracioni. Në atë kohë nuk lejoi emigracioni dhe nuk kishte valvul shkarkimi përveç protestës, përveç revoltës. Ndonse ajo ishte e brendshme. Exact. Dhe nuk ishte e hapur për përsëri revoltës, ja kishte frikën qeverisja totalitare komunistes. Ky nuk ka frikë për shkak, qeverisja sotme dhe kryeministi sotëm nuk kanë frikë për shkak se kanë gjetur një valvul shkarkimi. Kush të doj, leti iki. Në vitin 2013 bën të thirrje gjithë emigrantëve nga e gjithë bota, kthehuni se këtu do të fitoni më shumë, këtu keni parajsën tuaj, këtu keni të parë tuaj, këtu keni tokën tuaj, atë dheun tuaj, prandaj hajdeni këtu, investoni ato 5 para që keni e cilni në Shqipëri. Dhe çfarë u bë? Dhe sot, kur ikin njerëzit, thot, është normale, çdo vend botës ndodhë kjo, ka emigrim,
por që të zënsh vendin e parë në botë për emigrim, ky është problemi që duhet të japësh llogari dhe duhet të japësh përgjegjësi. Nuk është fjala se ka emigrim se kanë ikur 100 apo 1000 apo 10000 njerëz, apo edhe 100000 njerëz për 8 vite. Kanë ikur 500000 njerëz, ka ikur 20% e popullsisë. Përveç shtresa e ulët që ka ikur, shikojmë që kohët e fundit edhe në studimet, raportimet e fundit që janë bërë, vihet re më së miri që po ikën dhe ka ikur pjesa më e madhe e AIK-s së Shqipërisë, intelektualët e Shqipërisë. Ky është problemi. Problemi është se në Shqipëri njerëzit jetojnë edhe më pak të ardhurë se në Perëndim. Por nuk ka arsimim, nuk ka shëndetësi, nuk ka shërbime publike dhe përpasoj njerëzit që janë me të arsimuar. Unë kam kolegët mi, pedagog, që çdo ditë diskutojnë si të bëj, ku të shkoj, sepse kam fëmijë dhe dua t'i shkolloj. Dhe këtu nuk mund t'i shkolloj me këtë sistem arsimor. Ose përballet me Covidin, përballet me smundje të tjera, përballet me spitalin, përballet me mjekun e familjes, përballet me madje edhe me arrogancën e shërbimit shëndetësor. Jo vetëm me siç ishte Tiria për shembull, ishte ai skandal. Fenomeni Tira. Fenomeni Tira, edhe ai është eksperiment ose se do të unikal për në Guinness si rast unikal në gjithë botën. Nuk ka ndodhur se as në Afrikë, as në Azi, as kërkun nuk mund të ndodhi një gjë të tillë, një tmerr i tillë, një kanibalizëm i tillë. Realisht profesor, teksa ju flisni, un realisht vetëm diçka mendoj. Sa ka si Tiria në vendin tonë që po e shkatrojnë dhe po shtrydhin pjesën më të madhe prej nesh? Ka shumë, nuk është se ka pak. Ka shumë dhe ju them, këtu me këto që ndodhen ka humb sensi human i njeriu. Do të them, ne jemi tashmë një popull që kemi humb ndjesitë. Ne thjesht po shndrohemi në robot. Dhe po ecim, po lëvizim, po pa menduar. Mundet ka shkuar deri aty sa njeriu të niset për punë dhe të harrojë që ka më shku në punë dhe përfundon diku tjetër. Eksakt. Për fat të keq. Kam dëgjuar edhe raste të tilla i lidhin me Covidin. Unë mendoj që është përtej Covidit. Është pasoj e Covidit. Unë mendoj që është pasoj e një stresi, e një depresioni të madh, të vazhduar, të gjithanshëm, të në cilin jetojnë qytetarët shqiptar. Dhe që të themi troç, duhet patjetër që me 25 prill, me që jemi në fushatë elektorale, të bëhet ndryshimi jo rotacioni. Shpesh herë flitet për rotacion. Nuk kemi të bëjmë me rotacion. Ne duhet të bëjmë një ndryshim të madh. Ndryshimi i parë duhet të jetë ajo që jo vetëm të ndrojë qeverisja, por ata që e dërguan këtë vend në këtë situatë kaq të vështirë, të japin përgjegjësi. Madje të shkojnë për para gjyqit. Detyrimisht, nëse nuk do të jenë para gjyqit njerëzit që kanë shkaktuar gjithë këtë vujtje, gjithë këtë depresion, gjithë këtë është për cilën gjykatë keni fjalën, profesor? Me çfarë do lloj gjykate? Edhe hetim ndërkombëtar, qeveria e ardhshme, ajo vetë nuk mund të dënojë njerëz, por mekanizma duhet të ndërtojë dhe të kërkojë patjetër që të hetohet gjithçka. Kemi të bëjmë me një depresion të tillë që po ta kishte shkaktuar një fuqi e mbinatyrshme, tërmetja, kishim tërmet ne, por nuk është. Po ka tërmet. Është më shumë se tërmet. Po ta, ne nuk do të kishim kujt i kërkonim llogari, po kur e shkakton qeveria jote, kur e shkakton qeverisja jote, kur e shkakton ata të cilëve u ke dhënë vot besim, një depresion të tillë, një situatë të tillë, atëherë detyrimisht këta njerëz të cilët u azdhën besimi dhe e kanë shpërdoru besimin, duhet të japin llogari edhe nga pikpamja ligjore dhe jo thjesht nga pikpamja politike dhe morale. Profesor, mos themi që e gjithë kjo situatë ku ne ndodhemi është realisht një bumerang që na është kthyer, pra ne kemi dhënë votën njerëzve që na shkatruan jetën, e thënë në thonjza në këtë mënyrë. Shqiptarët nga ana tjetër merren me politik apo bëjnë politik?
Si me ndonjë? Dhe thjesht merë me politikë, nuk bënë politikë, as kusë të bënë politikë në këtë vend, as qeveria, jo vetëm shqiptare. Ata bëjnë politikën në qeverinë e sotme, unë jam i bindur, bëhet politika e llogarive të mbrëmjes, në të mbrëmje bën llogarit se sa u fitua, nuk bëhet llogari se çfarë hyri në buxhetin e shtetit dhe sa u investua. Por sa makiazh është vënë, sa propagandë është bërë, sa like ka në për portale dhe në për fjalimet e tyre, sa fyrje, sharje dhe ofeza janë adresu kundështarve. Ata që bëjnë më shumë fyrje, sharje për opozitën dhe kundështaret dhe më shumë lavdrime për liderin suprem, ata marrin pozita, bëhen ministra, bëhen, do më thënë, zëvendës kryeministra e ku dihun. Nërsa, dhe na drejtojnë. Dhe pikrisht, ky është bilanci. Shqetësimi nuk është se a ka kriminalitet në Shqipëri dhe si ta luftojmë krimin, shqetësimi është se veprimet mafioze të tyre i ka zbulu Amerika apo si ka zbulu Amerika, i ka zbulu Gjermania apo nuk i ka zbulu Gjermania, kanë shku në veshin e ndonjë gazetarit huj apo nuk kanë shku në veshin, ka noj video apo s'ka noj video. Pra ky është shqetësimi i madh i qeverisjes tonë, nuk është shqetësim qeverisje se si është jeta qytetarit, a kanë përjetuar, a kanë mundësi, a kanë banim, a kanë ushqim, a kanë përkujdesje shëndetësore, a kanë përkujdesje arsimore. Të gjitha këto janë pjesë e shqetësimit qytetar, po jo pjesë e shqetësimit qeverisë. Profesor, e thash dhe pak më lartë, jemi ne ato që i sillim pushtet, në këto rrethana që jemi, në këtë situatë që jemi, a është vota jonë personale bërës vlefshme, ose a do jetë bërës vlefshme me një shërbim më të mirë në këto zgjedhje? Shit, blerja e votave kam përshtypjen që historikisht, dhe jo vetëm në Shqipëri, ne pam dhe në Amerikë më së fundmi, se sa debate dhe konflikte dhe sa protesta ngritën për këtë arsye. Lincoln ka një shprehje sipas cilës me votën tuaj, thotë, ju mund të vrisni veten. Ne shqiptarët praktikisht shpesh herë me vot kemi vrarë veten tonë, sepse është e vërtet që janë manipuluar, janë vjedhur, janë blerë, janë keq numëruar, janë, domethënë, ka ndodhur lloj-lloj hatash në proceset zgjedhore në Shqipëri. Megjithatë, nëse refuzimi është masiv, askush nuk mund të vijë në pushtet pa vullnetin e qytetarëve. Pra na edhe unë them që është në dorën e qytetarëve, nëse do zgjedhin njerëz politikanë që e drejtojnë këtë vend me përgjegjësi, apo do zgjedhin njerëz dhe politikanë të cilët në vend të interesit qytetarëve vënë interesin e tyre. Max Weber është një filozof dhe psikolog i jashtëzakonshëm i pjesës së parë të shekullit 20, shkruan se politika sigurisht është pushtet, domethënë synon pushtetin, dhe kush merret me politikë do të synoj pushtetin sepse për atë punon. Por ka dy lloj pushtetarësh, pushtetarët të cilët punojnë për interesin e vendit të tyre dhe pushtetarët dhe qytetarëve të tyre, dhe pushtetarë që punojnë për interesin e tyre personal. Dhe këtu është dallimi midis... Këtu gjithmonë këtu jemi, në këtë... Këtu është dallimi midis politikanëve. Ne mështesim politikanët që mështesin krimin. Ne mështesim politikanët që mështesin korrupsionit. Ne, madje, nëse dikush është i korruptuar, i japim më shumë lavde dhe elogje, i bëjmë më shumë like se sa dikujt tjetër që thot të vërtetën. Pse ndodh kjo, profesor? Shkurtimisht, pse gjithmonë ndodh kjo? Sepse nuk e kemi pasur vetëm këtë kohë. Historikisht kam përshtypjen, unë pjesën më të madhe të viteve që ju keni jetuar, brezi juaj ka jetuar, e kam fjalën për vitet 90 ku Enver Hoxha ka qenë gjallë, gjithmonë kështu ka qenë. Edhe në kohën e Enver Hoxhës, edhe në kohën e Fatos Nanos, Sali Berishës dhe tani më së fundmi. Është një problem i madh këtu. Është dëshira për të vetë mashtruar.
është, kjo është, për ta marrë veten më të mira, e thënë në Shqip. Kjo është, dëgjoni. Shumica dërmuese e njerëzve kam arrit konkluzionin në Shqipëri, nëse kanë një hall dhe i adresohen një zyrtari në administratën shtetërore, ata do të dëshironin më mirë të gënjeshin, të thuaj që do të bëj që është mundur, do të për ta zgjidhë të problem, mos ke marak, rriqe, që do bëj të atë që, jo që do ta zgjidha, po do bëj që është mundur, dhe ai ndonë se ai nuk e kupton që ky zyrtar po e gënjen hapur, dhe do të flasi fjalet më të mira për këtë lloj zyrtari. Nëse një zyrtar i thotë jo, sepse ligji kaq, kjo kaq, kjo nuk e lejon këtë zgjidhje që ti e kërkon, qytetari e shef këtë lloj zyrtari me armiqësi, me urrëtie, e merrin atë dhe s'do t'i flasi në rrugë, sepse nuk deshi thotë ma zgjidhje ai, jo, nuk e lejon ligji. Pra kemi një raport të qytetarit me të vërtetën, me të vërtetën, me të vërtetën një raport të drejtë, një raport të shtrembëruar. Niveli i ulët intelektual? Ullet, jo, nuk ka të bëjë me nivelin, është më tepër, është një kulturë e trashëguar. Dhe sidomos diktatura e ka rënjosur në trup, sepse në diktaturë zgjidheshin problemet me urdhra dhe jo me ligje. Dhe shpeshherë qytetarët kishin një mas vlerësimi kush e mban fjalën dhe kush se mban fjalën. Nuk ishte kush e bën punën dhe kush se bën punën në diktaturë, po kush e mban fjalën dhe kush se mban fjalën. Ai që thoshte po ta zgjidhem atë fjalën, ai ishte burr i mirë, ishte shtetar i mirë, ishte zyrtar i mirë. Ai që thoshte jo, nuk mund të bëhet sepse nuk ka mundësi të bëhet, a ishte për në sytë e qytetarit zyrtari i keq dhe shtetari i keq. Pra, e njëta gjë ka është transmetuar edhe tani. Deri kur, sepse profesor? Nuk funksionojnë institucionet, nuk funksionojnë zyrat. Unë kam jetuar 7 vjetë e gjysëm në Gjermani, por asnjëherë nuk më kërkuan në zyrat e shtetit personalisht. Gjithmonë më thoshin, fotokopjoje këtë dokument dhe na e qo me post, e ketë paguar postën, dhe na e qo me post, po kujdes, mos më qo originalin, qo fotokopjen. Nuk kërkon të asë notarizim, asgjë, vetëm fotokopjen e një dokumenti original. Edhe të porosi se kujdes, originalin bajes është joti. Këtu në Shqipëri është katastrofë në marrëdhëniet e qytetarit me institucionet, me zyrat, deri edhe me noterinë dhe me gjithçka tjetër. Dhe e gjitha ndodh se askush nuk dëshiron ta ndryshojë këtë vend. Vendi duhet patjetër të ndryshojë, të ndryshojnë ç tek marrëdhënia konkrete e hartimit të një dokumenti, e marrjes së një dokumenti, e marrjes së një përgjigje, në shërbime më të vogla, e deri tek projektet, programet, alternativat që janë pastaj madhore për vendin. Po e gjitha kjo rrëmuj në institucionet shqiptare ka një shkaku kryesor, është korrupsioni. Sepse vetëm në rrëmuj mund të vjedhesh, nuk mund të vjedhesh në qartësinë e problemeve, në qartësinë e marrëdhënieve, në raportet. Dhe e gjitha kjo pastaj shkakton edhe një gjë tjetër që është mosbesimin të institucionet, pastaj tek politika në përgjithësi, madje tek politika në përgjithësi, sepse institucionet e sotme sidomos kanë aftësi nëpërmjet propagandës që mosbesimin ndaj institucioneve, kjo qeveri, ta shndrojnë në mosbesim ndaj politikës, sepse i intereson për të thënë se të gjithë janë njësoj. Në fakt nuk janë njësoj, as dy vëllezër nuk janë njësoj, as gishtat e dorës nuk janë njësoj, as gjë nuk është njësoj. Domethënë, as objektet që smarrin frymë nuk janë njësoj në botën, në natyrë, domethënë njerëzimi dhe natyra kanë vlerën më të madhe diversitetin, jo ngjashmërinë. Po të ishte gjithçka e ngjashme, atëherë bota nuk do kishte as ngjyra, nuk do kishte as shije, nuk do kishte, do mungonin disa asgjë të bukur. Pikrisht këtu është problemi. Profesor, e sëm tani se pse jo? Çfarë do të sillte Shqipërisë një mandat i tretë i kryeministrit të tanishëm?
katastrofa. Asgjë më shumë. Asgjë më shumë. Ndërsa njerëzit do iknin përsëri nga ky vend, kaq sa kanë ikur do iknin akoma më shumë, sepse po i mban shpresa se do ketë ndryshim, një pjesë të madhe, por do iknin me anije se në kushtet e pandemisë nuk lejohen të iknin kështu, ose me skafe, ose me anije, dhe do iknin në mënyrë ilegale, siç po ikin, droga do shtohej, trafiqet do shtoheshin, pasuria në dur të pushtetarve do të shumë fishohej, dhe varfëria në të vend do rritej akoma edhe më shumë. Kaq nuk ka asnjë janë dhënë prova 8 vite nuk nëse shqiptarët nuk kanë kuptuar në 8 vite se çfarë ndodh me një qeverisje të tillë, atëherë është problemi shqiptarëve, nuk është problemi as i Zotit Rama, as i Zotit Veliaj, ata nëse votohen, votohen për nuk votohen për të ndërtuar, votohen për të shkatëruar. Ne vetë votojmë për të shkatëruar, le të shkatërrohet. Profesor, përveç se kemi zgjedhjet këtu në Shqipëri në 25 prill, vetëm pak ditë na ndajnë nga zgjedhjet parakoshme në Kosovën tonë të dashur. Partitë politike në Kosovë po shpalosin ndërkohë tek qytetarët programet e tyre për zgjedhjet e parakoshme në 14 shkurt. Si shikoni zgjedhjet e 14 shkurtit në Kosovë? Zgjedhjet e 14 shkurtit janë të rëndësishme në Kosovë sepse ato do ta bëjnë ndryshimin politik. Domethënë, partitë e vjetra, partitë që ishin në pushtet prej 12 vitesh të paktën, po mund të them edhe për 20 vite, por sidomos në këto 2-13 vite të fundit, do të dalin në opozitë. Kjo për mua është e sigurt. Partia Demokratike e Kosovës dhe Lidha Demokratike e Kosovës janë dy përfaqësuese kryesore të partive të vjetra që kanë qeverisur në shumicën ndërmuese të kohës së bashku. Do të dalin në opozitë për shkak se ata kanë shkaktuar probleme në Kosovë, jo kaq shumë sa janë shkaktuar në Shqipëri, më pak natyrisht, por gjithsesi kanë shkaktuar probleme, ka probleme të kriminalitetit, ka probleme të korrupsionit, ka edhe probleme të nepotizmit. E kuptoj. Mirë, vetëm për pak minuta dëgjojmë këtë këngë, rikthehemi pas pak. Pristina, ishte Albina Kelmendi dhe Goldi G që na shoqëruan në këtë moment, ndërsa ne edhe për pak minuta jemi me profesorin e dashur Enver Bytyshi. Po flisim për zgjedhjet në Kosovë, kemi shumë pranë. Të dielën që vjen, natyrisht do të ketë votime, do të ketë tham ndryshim, dhe vetë vendosja televizia e Vjosa Osmanit shpresojmë të marrin shumicën në kuptimin relativ të fjalës, sepse nuk besoj që do kenë shumicën absolute. Profesor, mund të themi që është një garë e vështirë? Është një garë, nuk është, unë do ta quaja garën më të lehtë që ka ekzistuar në Kosovë, sepse kemi një qartësi në rezultatet që do të japin sipas sondazheve, por sipas opinionit tim. Qartësia është sepse vetëvendosja televizia Vjosa Osmanit do të jenë shumë më përpara se çdo parti politike tjetër, ndoshta nuk do dy fishi i deputetëve më shumë se partia e dytë, do kenë këta dy subjekte dhe ndoshta do të ketë nevojë për një koalicion me një parti tjetër. Unë mendoj dhe shpresoj që kjo parti do të jetë partia Zotit Aradina, e cila do të hynë në koalicion me Zotin Kurti dhe Zonjën Osmani. Do të ketë probleme midis tyre për zgjedhjen e presidentit, por jo për formimin e qeverisë, sepse të dy personalitetet, edhe Zoti Aradina edhe Zonja Osmani, e pretendojnë ose kanë shpallur kandidaturën për president të vendit. Por shpresoj që do zgjidhet edhe ky ngërç dhe përpasoj Kosova nuk do të ketë vetëm një parlament të ri, nuk do të ketë vetëm një qeveri të re, por do ketë edhe një president të ri, dhe me këtë merr fund epoka e ati klani që ka qeverisë Kosovën, që unë e quaj klani, ose edhe në Kosovë e quajnë klani Pronto. E kuptoj. Mirë, tani ndalemi tek pyetja e fundit, është pak konfidenciale, po thjesht realisht jam shumë kurioze te ti. Zgjedhjet në Shqipëri dhe zgjedhjet në Kosovë, kush i fiton? Në Kosovë i fiton opozita, domethënë. Siç e tham. Siç e tham. Në Shqipëri për mua i fiton opozita. Edhe për shkak të sondazheve, për shkak të situatave që janë krijuar në këto 8 vite, por edhe për çdo lloj arsye duhet të fitojë opozita, por opozita në Shqipëri duhet të fitojë edhe për një arsye tjetër.
duhet një raport i ri edhe midis Shqipërisë dhe Kosovës. Exact. Nëse kemi patur raporte të çekuilibruara midis Shqipërisë dhe Kosovës gjatë tyre viteve qeverisjes së Zotit Rama, kjo ka ndodhur kryesisht për përgjithsinë dhe fajin e Zotit Rama, i cili nuk ka ditur të komunikojë me kolegët e tij në Kosovë ose nuk ka dashur të komunikojë sepse ai nuk është i paditur. Nuk ka dashur të komunikojë sepse i ka interesuar për çarja e faktorit politik në Kosovë si mundësi më e madhe për Serbinë për të intervenuar dhe për të provokuar shtetin e Kosovës dhe për ta zhbërë shtetin e Kosovës. Jam kategorikisht i bindur se çdo veprim i Zotit Rama ka qenë i koordinuar në qoftë edhe në me ose pa vetdije me Beogradin sa i takon Kosovës. Duhet të ndryshojë qeverisja në Shqipëri me qëllim që të vendoset një raport i ri midis leadershipit në Kosovë dhe leadershipit në Shqipëri. Një raport i ri do t'i përmirësonte marrëdhëniet, do t'i forconte marrëdhëniet dhe përpasoj do kishim një zhvillim ose një prosperitet tjetër midis tyre. Profesor, unë them shpesh dhe dua ta ndaj edhe me ju, të mbetemi pozitiv deri në minutat e fundit, që gjithçka do ndryshojë në Shqipërinë tonë të dashur. Absolutisht që problemet, polemika, diskutimet, debatet që ngrihen për politik në vendin tonë janë shumë të shumta. Nga ana tjetër kemi mijëra shqiptar, miliona shqiptar që vuajnë sot për mbijetesë dhe jo për jetesë. Andaj të mbetemi pozitiv dhe pse jo të shpërndajmë një mesazh pozitiv për gjithë dëgjuesit tanë. Pa diskutim është domosdoshme që shqiptarët të kenë vetbesim. Vetbesimi shoqërohet me akte, me veprime konkrete dhe përpasoj thirrja ime është që të mendojnë, të luftojnë, të bëjnë çështë mundur që ndryshimi të vinë në këtë vend dhe nëse një qeveri tjetër do të qeverisë si kjo, ta paralajmërojnë që tani se revolta e qytetarve do të marrë për para dhe nuk do t'i lejoj edhe në mes legislaturës që ta vazhdojnë deri në fund mandatin me një qeverisje si kjo që ka ndodhur në këto 8 vite. Duhet pa tjetër që shqiptarët të marrin për si për fatin e tyre, jo një qeveri, një grush njerëzish t'i marri për hunde dhe t'i qojnë nga të dojbet. Kjo është pa pranushme dhe nuk duhet ta pranojmë. Kjo është e gjitha. Ne kemi vetë fatin dorë. Nëse ndryshojmë fatin tonë, duhet ndryshojmë qeverisin së pari. Exact. Dhe pastaj t'i kërkojmë llogari qeverisë të cilën e zgjedhin. T'i kërkojmë llogari deri në fund për ato çfarë bën dhe duhet bëj. Jemi mirëpritur, po pas zgjedhjeve, për të diskutuar rreth fitores që nuk e dim se kush do ta marr, gjithsesi të mbetemi edhe një herë pozitiv. Shpresoj. Profesor, do falenderoj shumë që u bëre pjesë e kontaktit të mëngjesit. Shëndetet, çdo të mirë. Dëgjues, faleminderit dhe ju që na dëgjuat. Nisëm javën me profesorin Enver Bytyshi, folëm për situatën politike, është një temë nxehtë kjo dhe nga ana tjetër shumë aktuale për të gjithë ne. E rëndësishme është të mbajmë shpresën deri në fund dhe të kuptojmë se çfarë po bëhet me jetën tonë. Kjo është më e rëndësishme. E ndërkohë, ne dëgjohemi nesër në orën 7:30 në frekuencën 89.3. Kalofshi një ditë të bukur.